Në këtë temë do të flasim për atomet dhe për elementet kimik. Nëse do të rikujtojmë edhe njëherë mësimin e parë që kemi marrë në kimi, do të kujtojmë se gjithçka që ne na rrethon, qoftë kjo frymore ose jo frymore, është pjesë e asaj që quhet materie. Materia kemi thënë se ndërtohet nga lëndë. Lënda ndërtohet nga substanca. Substancat nga molekula dhe molekulat ndërtohen nga atome. Rjedhimisht do të kuptojmë se atomi është njësia më e vogël themelore ndërtuese e gjithçkaje që na rrethon dhe është pjesë e materies. Po vetë atomi nga se ndërtohet? Atomi ndërtohet nga grimca të pandashme nga njëra tjetra. Dhe pikërisht bashkimi i këtyre grimcave përbën atë që quhet element kimik. Pra, atomi përbëhet nga grimca të pandashme. Bashkimi i tyre formon elementet kimik. Në rast se i referohemi edhe njëherë skemës, do të shohim edhe njëherë se atomi është njësia më e vogël ndërtuese e gjithçkaje. Dhe molekula ndërtohet nga atome. Pra, molekulat ndërtohen nga bashkimi i dy ose më shumë atomeve. Pra, le ta shohim konkretisht. Le të marrim hidrogjenin. Pra, simboli i hidrogjenit kemi mësuar që është H. Në rast se, pra, hidrogjeni është një element kimik. Ky element kimik thamë se ndërtohet nga bashkimi i grincave të atomeve që janë të pandashme nga njëra tjetra. Pra, nga bashkimi i atomeve të hidrogjenit. Në rast se atomet e hidrogjenit, pra atomet e këtij elementi kimik, do të lidhen me atomet e një tjetër elementi kimik, që është oksigjeni, do të formojnë H2O. H2O është molekulë, pra është molekula e ujit. Pra, molekula e ujit formohet nga bashkimi i dy atomeve hidrogen, pra i atomeve të elementit kimik hidrogen, me një atom oksigen. Pra, kemi të bëjmë rastin e bashkimit të atomeve të dy elementeve kimik të ndryshëm, të cilët formojnë një molekulë. Po si është i ndërtuar atom? Ndërtimi i atomit. Supozojmë se ky është atomi. Atomi ndërtohet nga bërthama në të cilën gjejmë protone me ngarkesë pozitive dhe neutrone me ngarkesë asnjëanëse.
bërë edhe nga shtresat të tjera elektronike në të cilat qarkullojnë elektronet. Elektronet janë me ngarkesë negative. Pra, atomi është i përbërë nga bërthama në të cilën ndodhen protonet me ngarkesë pozitive dhe neutronet me ngarkesë asnjëanse ose neutrale. Dhe në shtresat e tjera elektronike të atomit ndodhen elektronet të cilat kanë ngarkesë negative. Pra, ky është ndërtimi i atomit. Së bashku tani, le të bëjmë disa ushtrime në lidhje me atomet dhe me elementet kimik. Në ushtrimin e parë na janë dhënë elementet kimik dhe ne duhet të plotësojmë tabelën, pra duhet të vendosim simbolin që ka secili prej elementeve kimik dhe në rast se kemi të bëjmë me një metal ose me një jo metal. Le të rikujtojmë dhe njëherë se nga e kuptojmë në rast se kemi të bëjmë me metal ose me jo metal. Në mësimin e parë, pra në tabelën e sistemit periodik, mësuam se nga grupi i parë A deri në grupin e tretë A, përveç hidrogenit, kemi të bëjmë me metale. Nga grupi i 4 A deri në grupin e 7 A, kemi të bëjmë me jo metale. Pra, fillimisht le të vendosim simbolin e secilit element kimik. Dhe më pas, duke u bazuar tek simboli, pra do të gjejmë simbolin e elementit kimik se ku ndodhet në tabelë. Dhe pasi të kemi gjetur simbolin, do të shohim se në cilin grup bën pjesë ai simbol. Dhe në këtë mënyrë do të vendosim në rast se ai element kimik është metal ose jo metal. Elementi kimik i parë është klori. Simboli i klorit është Cl. Elementi i dytë, kaliumi, ka simbolin K. Kalciumi ka simbolin Ca. Alumini, Al. Sulfuri, S. Pra, këta janë elementet kimik. Le të gjejmë në tabelë. Klori, pra Cl, është në grupin e 7A. Thamë se nga grupi 4A deri në grupin e 7A, kemi të bëjmë me jo metale. Pra, klori është një jo metal. Elementi tjetër, kaliumi. Kaliumi, pra, ka simbolin K dhe gjendet në grupin e parë A. Në grupin e parë A, kemi thënë se gjenden metalet. Pra, kaliumi është metal. Kalcium, Ca. Kalciumi gjendet në grupin e 2A, pra Ca. Duke qenë në grupin e 2, kalciumi është metal. Alumini, Al. Alumini gjendet në grupin e 3A, pra është këtu, Al. Pra në grupin e 3, alumini është metal. Sulfuri, S. Sulfurin e kemi në grupin, është në grupin e 6A, pra sulfur me simbolin S. Duke qenë në grupin e 6A, sulfuri është një jo metal. Pra, në këtë mënyrë kemi përfunduar ushtrimin e parë. Kemi vendosur simbolet përkase dhe më pas kemi përcaktuar në bazë të grupimit, pra në bazë të vendosjes e elementëve kimik në tabel, se cili prej elementëve kimik është metal dhe cili jo metal. Le të shohim ushtrimin e dytë. Në ushtrimin e dytë, na janë dhënë elementet kimik, pra, na janë dhënë tre elementë kimik, dhe ne duhet të përcaktojmë se në cilin grup
në cilin periodë ndodhen këta element dhe në rast se kemi të bëjmë me metal ose me jo metal. Elementi i parë, Cl. Cl kemi thënë se është simboli i klorit. Klori. Ta gjejmë në tabelën e sistemit periodik. Klori gjendet në grupin e 7A. Pra, Cl është në grupin e 7A. Pra, grupi 7A. Të shohim në cilën periodë. Është perioda e parë, perioda e dytë dhe perioda e tretë. Pra, klori gjendet në periodën e tretë. Duke qenë në grupin e 7A, klori është një jo metal. Në të njëjtën mënyrë do të veprojmë dhe për elementet e tjerë. Mg. Mg kemi thënë se është magnezi. Magnezi ndodhet në grupin e 2A. Pra, magnezi ndodhet në grupin e 2A. Perioda e parë, perioda e dytë, magnezi gjithashtu ndodhet në periodën e tretë. Duke qenë në grupin e dytë, magnezi është metal. Elementi tjetër P. Pra, simboli P kemi thënë se është fosfori. Le ta gjejmë në tabelë. Fosfori, pra, fosfori është në grupin e 5A. Perioda e parë, perioda e dytë, perioda e tretë. Pra, fosfori gjithashtu është në periodën e tretë. Duke qenë në grupin e 5, fosfori është jo metal. Ktu pra kemi përfunduar edhe mësimin për atomet dhe elementet kimik. Pra, pam se çfarë janë atomet, si janë të ndërtuar ato, folëm për molekulat, për elementet kimik, gjithashtu pam edhe disa ushtrime të cilat lidheshin me to. Për çdo pyetje që mund të keni, mund të drejtoheni me koment në videot e kësaj lënde në matrix.pikal, në YouTube, në Facebook, apo kudo ku mund të gjeni videot e matrix.pikal. Faleminderit!